Tashmë e dini që çdo të martë ora 21 në Vision Plus është spektakli Këngëmoj dhe ne patjetër kemi shkuar për të parë pra paskenat. Visioni pasdites i ka siguruar ato. Ndërkohë që bashkë do të shihemi sërish nesër, unë ju ftoj të ndiqni sërish të shihemi nesër. Tradita vazhdon. Jemi sërish të hënën këtu në skenën e Këngëmoj për të pyetur këngëtarët për natën që vijon. Ata po bëjnë prova gjenerale dhe faktikisht bëhet fjalë për natën e valleve ku do të kërcehet pafund. Ju ftoj të na ndiqni. Shpati ke ardhur drejt nga Shkupi për Këngëmoj, apo jo? Po, nga Shkupi për Këngëmoj. E si ndihesh që do të performosh këtu? Kam përshtypjen se e ke parë edhe në YouTube, i ke ndjekur episodet e mëparshme dhe ke krijuar një përshtypje apo jo? Kam krijuar një përshtypje të madhe dhe të mirë. Gjithashtu, është një TV show, do ta them, apo emision i muzikës live me një orkestër gjigante të përkryer, që mua më pëlqeu shumë, realisht do të them, dhe është një emision që kënohet live, duke këngëtarët duke shprehur cilësitë vokale, normalisht që tregojnë që din live edhe njëkohësisht për kënaqur dhe publikun e gjerë që me zi e pret. Po. Të natë do të kemi natën e valleve dhe ti do të këndosh këngën tënde legjendare apo jo? Po, kënga ime të cilën ju si publik keni cilësuar legjendare dhe gëzohem që është ashtu. Po ashtu do të kemi një këngë veriore e cila është Valli Atropos, edhe ajo legjendare, kuptohet. Dhe vetë se do ta presin mirë, ta shohin shpatin pak më ndryshe. Po, që vjen edhe me një përgjegjësi të madhe nga mbrapa, pasi janë këngë që janë të rëndësishme, ka një rëndësi të madhe dhe publiku detyrimisht do t'i shohë, jo vetëm do kënaqet, ndoshta do t'i shohë edhe me syrin kritik, apo jo? E mendon këtë gjë? Po, pse jo? Tash syri kritik ekziston gjithmonë për një këngëtar, për një orkestër të tillë të madhe, edhe për një televizion si Vision Plusi, po janë të mirëseardha gjithmonë. Po, unë mendoj që nuk do të ketë shumë kritika të madhe, sepse unë jam për shembull një këngëtar që kënaqet live ka gati 18 vite. Se do jetë diçka. Shumë e vërtet. Por doja të të pyesja pak në bashkëpunimin me bandën, orkestrën e madhe të Këngëmoj dhe gjithashtu në provat gjenerale marrëdhënien që kemi këngëtarë të tjerë. Kam privilegjin të jem pjesë e këtij TV show-t dhe pritet mirë nga publiku, vetëm kjo ngelet. Me si po e presim, të falenderoj shumë. Shikoj se pas ditës jam tashmë me vajzat valltare të ansamblit Isuf Myzyri, të cilat do të performojnë në skenën e Këngëmoj. Si ndjeni vajzat që do të performoni në këtë skenë të madhe? Ne jemi shumë të emocionuar të gjithë si grup, pasi është një mundësi shumë e bukur për gjithë neve për të treguar vlerat tona. Vajza, me performancën tuaj, çfarë do të na sillni? Cilat valle do të performoni? Atëherë ne ansambli Isuf Myzyri vim nga qyteti Elbasanit dhe do të performojmë sot për ju vallën e Rajcës në një vallë të Shqipërisë mesme. Ndërkohë që sa vite keni që performoni së bashku me ansamblin? Varion, unë kam 7 vite, vajzat. Kemi gjitha shumë vite, më shumë se 5 vite se cila nga neve. Në fillimet tuaja, pse vendosët që të bëhesh pjesë e ansamblit? Diçka e përbashkët që ne të gjitha e kemi është pasioni për kërcimin dhe pse jo ta çojmë këtë pasion në një nivel tjetër që do të thotë të përfaqësojmë qytetin tonë dhe të mundohemi që të bëjmë një performancë sa më të denjë. A jeni të emocionuara që do të merrni pjesën Këngëmoj? Pak po. Është jemi mësuar me skenën, po pak po kemi. Duke qenë se është emision që siç e kemi vënë re gjithë ndiqet shumë, kështu që është mundësi siç e thash më mirë për neve. Jam e bindur që do dilni shumë mirë vajza dhe ju uroj suksese. Vajzat i pyetëm, tani e kanë radhën ndjen të ansamblit Isuf Myzyri, të cilët do më të regojnë se si ndjen të kësa do të performojnë në spektaklin Këngëmoj. Pa, normalisht është mund të qimë ndërë që performojnë në një televizion ka që presin gjithë si Vision Plusi dhe një festival ka që ndjekur si festivali Këngëmoj. Ansambli onë është një ansambl dy si një vjeqar, ku mba në emre në një nga performusve, le themit muzikës populore Elbasanës edhe Shqiptar Isuf Myzyri dhe normalisht është kënaqësi që ne ndjekim hapat kulturore të qytetit tonë. Jeni më të mirë të qytetit tuaj apo jo? Madje di që ti ke fituar një çmim të parë, mund të tregosh pak? Po, është një kompeticion që është zhvilluar mes, si themi, performuesve të Elbasanit, midis grupeve dhe shkollave të ndryshme, të cilën një nga ato nga çmimet, çmimi i parë ka qenë që e kam fituar unë. Mund ta tregoni pak për vallet që do të performoni këtu në Këngëmoj? Po, një nga vallet e tona është valli Rajcës, normalisht valle e zonës Elbasanit, kemi edhe vallen e Shqipërisë mesme që është valle që përfaqëson qytetin e Elbasanit më një nga të gjitha.
si djem të rinj që e mbani këtë kulturën dhe traditën e madhe të kërcyerit. Çfarë doni, çfarë mesazhe doni të përcjellni të rinjve, teleshikuesit me performancën tuaj në këngë? Normalisht kultura dhe arti dhe themi ku ka më mirë sesa kultura dhe arti dhe është diçka që i bashkon njerëzit gjithmonë për mirë. Vërtet, ndërkohë ndoshta një ftesë për të rinjtë të tjerë që gjithashtu bëjnë pjesë në një ansambl? Patjetër, sepse kë brezi i ri mund ta mbajë gjallë dhe si kulturën dhe traditën, siç e keni vazhduar në brez pas brezi, mund ndodhi edhe me brezat e tjera më vonë, kështu që. Pra, le të themi pjesën më të madhe, juve e kaloni së bashku me njëri tjetrin teksa bëni prova dhe performoni në kompeticione të ndryshme. Dhe njëkohësisht jeni bërë edhe shokë. Brenda dhe jashtë shtetit, edhe jashtë shtetit shumë kompeticione. Vërtet, keni marrë në një çmim? Po, normalisht po. Me sa kujtoj është çmimi i parë që kemi marrë në Shkup, ka qenë festivali ballkanik, më duket. Do këndojmë valet që kërcehen në një dasëm tiranësish, Rafaja nga Fiku, në Plonin, sigurisht, edhe Çkemo i Goca. Këto... Ti përmend vetes në titull dhe mua më shkojnë direkt në mendje dasma të bukura Tiranës, që na ka marrë shumë malli. Na ka marrë malli, por edhe na ka marrë malli më shumë për punën, edhe për juve, domethënë popullin për argëtimin, neve për punën. Ti thua për të argëtuar publikun, po kam përshtimin se një lloj argëtimi është edhe për ju artistët, sidomos kur mbledheni të gjithë së bashku. Sigurisht që po, dhe veçanërisht ato dasma ku populli ingranohet me ty, domethënë fillon këndon me ty, krijohet një ambient sikur nuk je në dasëm, po je mbledhur aty për qef, edhe normalisht bësh dhe ti që flisi ata. Po patkesish në këngë mojnë nuk e kemi publikun. Si të mungon publiku? Shumë, jashtëzakonisht shumë na mungon publiku, jo vetëm mua, po të gjithë artistëve. Por këtu do t'i japim më të mirën prapë se prapë, megjithëse është një emision televiziv pa publik, neve prapë do t'i japim më të mirën. Si shkojnë prova gjenerale, Greta, si po ju duken bashkë me orkestrën gjigande të këngë? Nuk kam qartë flas për orkestrën, janë perfect fare, do me thënë ndjehesh sikur ke bërë prova një muaj, jo sikur ke bërë prova vetëm disa ditë për të ardhur sot në provën gjenerale. Në këtë natë kaq të bukur, në natën e valleve, ti do të performosh sërish në këngë moj, si ndihesh, si do të duket kjo natë? Si të duket ndryshe përveç se një magji e jashtëzakonshme, një kënaqësi e madhe, sepse ne shqiptarët kemi tradita, edhe njihemi për vallet e bukura në të gjitha trojet që kemi. E vërtet, po ti çfarë do të performosh? Unë do të performoj sonte një ndër vallet të krahinës Kosovës, Malsis, të veriut në përgjithsi, po. E si ndje, si po duket atmosfera, këtu janë mbushur me vajza dhe djemë të rinjë të cilët po bëjmë provat për vallet e tyre, të si e shep të gjithë të provë generalit? Më pëlqen shumë, sepse gjithë të atëri vinë, të flasin, e kërkojnë fotografi, është një magji e lojt vetë, por për një artist gjithmonë është knatësi, edhe këngët e popullit, këngët popullore pëlqejnë, përqafohen nga gjithë njerëzit, kështu që jam shumë e lumtur. Patjetër zgjedhim aty ku është më smiri të shkojmë. Domethënë do të jem prezente, do të jem her pas here në këtë periudhë. Nuk do të na ikësh domethënë. Po presim verën, edhe uroj që të kaloj kjo situatë sa më shpejt e t'i kthehemi normalitetit. Patjetër, të falenderoj shumë mezi prezantimit. Faleminderit shumë juve. Prova të mbara. Thank you. Është një natë shumë speciale, shumë e bukur. Jam e sigurt që publiku do ta pëlqejë, do kërcej nga shtëpit pafund. Është një mallë gjithë për dasma. Jo vetëm për dasmat, po për atmosferën në përgjithësi, për muzikën, për vallet, për gëzimin nëpër shtëpia. Edhe kështu që këngë moj vjen gjithmonë me hare. Kemi nevojë për hare dhe për gëzim. Vallet tona janë shumë specifike dhe shumë të bukura. Sigurisht çdo shtet thotë që vallet e tyre janë të bukura, po realisht vallet tona janë të bukura. Po mbi të gjitha, di që ta mbajnë trupin në formë. Për shembull, vallja e Kuksit, kërcejini për ditë, do ta shikoni se si do rrini. E nishë dole tek valle specifike, ti vetë çfarë do të performosh këtë natë?
Unë kam një kolaj shumë të bukur nga jugu, nuk po e themi treven që mos ti hëmbasin kuriozitetin njerëzve, po kam një kolaj të bukur nga jugu, kam një duet shumë interesant, që jam e sigur që e presim shumë, dhe kam edhe një tjetër kolaj nga Veriu. Me që të të unë duhet të zbuloj që vetë tu në prova generale të pash që po performoj dhe të pash madhi dhe që po kërceje pak, apo jo? Dëgjoj, unë vërtet këndoj, po kur isha fëmi, gjithmonë dajalarët e mi që më kanë rritur, më mernin ku do vetëm për të kërcyër dhe unë e kam në gjak edhe këngën edhe kërcimin, kështu që ndihem në vëndin tim. Një natë elektrizuese plot hare me valle të mrekullueshme nga të gjitha trevat e Shqipërisë, unë ju ftoj ta ndiqni ditën e martë në orën 21. Bashkë, mirëpafshim.